Dele t'i du me shpirti du. Po një një avë dhe ditë në Berlin ri, një tri avë në Kosovë. Kemi filluën me 100 copa, e tash jem dikon 1500 kërë vetëm dele i kena. Qka ti mon mbi 150-200 copa, mon me një familje me jetuën, asë në Gjermani ma mirë nuk jetan. Dele t'i du me shpirti du. Unë që 31 vite jetoj në Gjermani, jetoj edhe punoj, kam dy firma në Berlin. Po këtë profesionin e delev, kemi fillu tash një 4-15 vite, për rrët dytë, se ne kemë këto trashëgimi të parëve të në babë e babgjysh. Dhe me thonë, këtë e ka pasë edhe babë e babgjyshi, ne e kalon këtë trashëgimi, po këtë tani një kohë kemi jekën, e kështu që para 15 vite prapë kemi filluën ma intensivisht, ma me shumicë të mirë me këtë zanatë. Po këtu më ka shtu një farë vullneti se i du këtë profesion e du, delet i du me shpyrt i du. I du ekstrem shumë, edhe aje më ka stimulu tepër për me bon këtë numër delev, edhe kështu e qaj kohën ma shumë këtë e delet kërë jëmë Kosovë. Po një avë dhe ditë në Berlin ri, një tri avë në Kosovë. Kështu e kam dhe me thonë herë në Kosovë, herë në Gjermani. Kemi filluën me 100 copa, me 100 kërë dele kemi fillu, e tash jem dikon 1500 kërë vetëm dele i kena. 5 punëtore i kam kështu regullisht, plus vlajë ështu, që kam dimon, plus të kështu sezonal kër i marrë të punëtore, po të regull jenë 5 edhe në jem, kër jem Kosovë regullisht e delet. Problemi maj madhë për momentin që ketëm të këshyrë mjek delet, e shkaku i punëtoreve. Se është problemi që nuk ka punëtore dhe nuk ka punëtore si dohet punëtore. Se më konë me gjithë punëtorën e mire e pagun sa dush njëri, edhe unë e personalisht për folje e paguj, më konë kur i avlen, ti banë gjitha punët. Ti i këshyrë qingjat, i këshyrë delet, i trajtën, i mjekën, sukur të vetat, sukurën si përshenë të shqem e paguj sa dhe, po s'ka punëtorët mirë, nuk ka. Ta është përdo të me shtu njësot qështë mujna. Kur e do njëri me vullnet, këtë profesion e fështirë nuk është, kur e do me vullnet. Po du me desh me vullnet, edhe krejt gjonat letuhen, kur e do, po kur se do në qdo punë e fështirë. Kur e banë me zërë pa vëllet. Po unë me të ndrejtë unë e punë të në Gjermëni që 31 vite e 56 s'ku fillu me punë me firmë të punu. Po nëj e kam punë të mirë atje, po këtu i du me zemër dhend edhe pra të arsye ku më hi me këtë punë. Po të orë puna e punëtorëve këtë edhe të mështu problemi këtë të punëtorë dhe të orë puna gjithë ka o të orë numri i delë, sasia delë të zvogluen. Po të okën e punojna, nuk punojna shumë të një 10 hektar misër, 10 hektar grur, edhe kem liva një 40 hektarë që ka i punuj. Mesaj për tritë, një sen që përshihet, s'kem që ka folmi atë, kërkush nuk këtë i deshtë, mblektëri, bujësi nuk këtë i deshtë, kërkush tritë e sotit. E kanë qëllimin me dalë jashtë, edhe ta shumë një njeri thëtë, nuk ka perspektivë me dalë jashtë, s'ka kur gjonë, po më konë që s'ka kur gjonë, vetëm që 31 vite, më konë që s'ka kur gjonë, më të isha këthy. Po në komet, edhe anë edhe pse me da zemra Kosovën, me da me delet, po jena metë atje dhe shumë tjerë me mija ka njerës që kanë metë atje asë njën së këthy. Vullnetarisht nuk o këthy rralë në qenë njëmën me gjithë që këthy. Po në përgjësi kanë ngellë në Gjermani ku jenë që atje. Edhe këta të rritë e sotit dojnë me këqyri jetën për para. Nëse numri 100 persona kanë shkuën, një 80 kanë me ngellë në Gjermani. Kanë me gjithë punën, e ka një familjar të vetin, e ka një sebeb, një diçka, edhe kanë me punu atje. Une në troje shqiptare mu i me thonën, ndesh në preshe bëjenës të nësë, Maqedoni e Shqipëri, ku më kërku për Kosovën më nuk diskutohet, gjdo vend, gjdo fshat të uja se di edhe ka kanë se Maraki du, kur vim përshim ma shumë e qajkohet të kalu të shëtitin. Ka pas numër shumë të madhe delev, o kanë ra shumë numëri delev o zvogluen për shkak fuqisë punëtore. Edhe delet, une që i moj orë bashkë Ras, Belke, Rude e Kosovës të parë, jenë delet matë mija që i quhen mund të mi thonë shqiptarë që i mojmë. Na që i dojna që kja rase jo një është, ma e mirë është kja. E këto me deshtë mi mojtën një familje më mënë me jetuën, që ka ti mojnë mbi 150-200 copa, mënë me një familje me jetuën, asë në Gjermani ma mirë nuk jetën. Me 150-200 kërdele, se ka hypën mishi, ka hypë kurboni, po ka hypë normal edhe fuqia punëtorë, dhe pagat e punëtorëve kanë hypë, ka hypë gjithë shka. Po me jetu, mënë me jetu, po është pytja sa pe dojnë. Tritë e sotit, sa për dojnë. Une kom investuën kreqë të kom pej fillimit
pejtë zeros ku fillohun, deri sot ku kum arritën, me shtalla, me mashineri që kam teknika bujqësore, me dele krejt veti kum pejtë gjepit tem, këtë mjeteve të anake. As Ministria Bujqësisë s'um ka dhonë ai grant, as nuk kum ka dhonën komuna. Komuna Ferizajt e ka projektin mishtu rrugë me zhavër, edhe na ka premtu drejtori komunës, Borim Alio, na ka premtuën mishtu pej vitit kalun, të më thonën, para 6 muaj na ka premtuën, më në muaj këmë kryt halos e ka shtu rrugën. Është merë, komuna e Ferizajt mu personalisht, as një erë nuk më ka ndimu dheri sot. A jem një ndër fermert matë fort, jo në komunë Ferizajt, po në Kosovë jam. Me 1500 kërdele, kam 25 kërlup, nuk i ka kërkush në Kosovë. Në vend me orë mu më më financu e më ndimu më më përkrahën, për kur në zi asë një erë nuk më ka ndimu komuna. Ministria nuk më apliku për grande, po dhe sas kur gjonsë këmorë me pre shtim subvencionet që i marë po. Sukur krejt qytetarët e Kosovës, dhe më honë fermerët e Kosovës. Sa ke investu afërsisht? Mi aftu shumë, ma mirë specikish. Mi 500.000? Mi aftu shumë, qatë i pare sile dikon. Sile dikon, 500.000 që i po. Qatë i pare, është dikon, kemi investu shumë.